Pandemia COVID-19 ka ndryshuar mënyrën e jetesës në mbar botën e sigurisht edhe mënyrën e kremtimit të festave të ndryshme fetare. Ky është viti I dytë rallazi që Pashka, një ndër festat më të rëndësishme për të krishterët, festohet në një mënyrë krejt ndryshe për shkak të virusit. Përballë kësaj situate, kryefjala lutjeve të besimtarëve katolik në Lezhë është për rikthimin sa më parë të normalitetit. I festoni në kushte pandemie. S'mushkojmë kush prej kësaj smunjes. A I lutni që të kaloj sa më shpejt? Po, për zotin, sa më shumë, lutim, një aty kena shpresën, po ku pe kena shpresën? Te shteti për zotin me thonë drejtën pak ball, me fol drejt. S'na ka një mua, ha drejtë, jo, ala s'ka marë paret. E rogë, se jam të kaloj për buri. Me shka, me nimin e fëmijëve, se jam edhe me jetë në Itali. Lutjet e mia për Pashkët është që Zoti të na ndihmoj dhe ta ik këtë situatë që është ndodhur mes nesh dhe në gjithë botën. Mendim të Zotit, inshallah kthehet sa më shpejt. Sigur kena qenë edhe me festu poshtë, pa pandemi, me festu me prindit, me gjogjat, se nuk kanë ardhur tashti nga koha pandemisë, janë më dhe dëgonët edhe nuk kanë ardhur. Pandemia është, nuk e ka kriju Zotit. Ka kriju robi, pandemia. Atëherë Zoti I di vetë, festa tjera është ma nga zmore. Herë tjera. Lutem për mirëlek, që kjo atë dera Zotit, kjo I bashko njërzit, kjo bashko katolik misliman, pa dalim. Ka ndryshu njërën e jetes pandemija? Vol nga ka vra, po nga ka një mund Zotit bol. Zotit I lutë na, na birë gjithat mira si kërkojmë na. Si festoni festën në shtëpi në kushte pandemie? Si festojmë në shtëpi, mëna përmara me rrobë të shtëpis. Me familjen. Me familjen. Po, kena besim të krishti e të kisha. Pandemia ka ndryshu mënyrën e jetes? Po, ka ndryshu mënyrën e jetes, ne ka bo me kanë matë kofizumë në gjitha veprimet tona. E me maska, si që përneshe, me largësi, me rrujt distancën me njën e tjetër. Në dhe në kishë për shemë, së për ne kena frekuentua e sa duhet. Për që lutni? I lutë nga Zotit me në një mund të nga drejtimet jetës tonë, se Zotit është jetëa dhe vërteta. Atje shohim shërimin, shpëtimin, gjithçka. Përgjatë gjithjavës së madhe të festës së Pashkës, kishat në Lezhë kanë qëndruar të hapura, duke pritur qindra besimtarë të cilët kanë sfiduar pandeminë për të adresuar lutjet e tyre.